Gjendet në pjesën jug lindore të Kosovës dhe është njëra nga 7 komunat më të mëdha të vendit. Nga jugu kufizohet me kufit shtetror të Republikës së Maqedonisë dhe Serbisë, por nëse specifikojmë komuna, i bie që të kufizohet me komunën e Preshevës dhe të Bujanovcit dhe me komunat maqedonase Likovën dhe Kumanovën, të gjitha të banuara kryesisht me popullsi shqiptare. Vendodhja gjeografike e Gjilanit ka mundësuar lidhje të mira me qendra tjera ndër shekuj. Në për territorin e Gjilanit, që nga kohrat më të vjetra, sidomos gjatë antikës, mesjetës dhe më vonë, kalonin rrugë të rëndësishme, si për shembull rruga nga Dubrovniku, ka brendia e Ballkanit dhe më tutje në lindje deri në Stamboll dhe në jug arrinte në Selanik. Pas betejës së Kosovës të vitit 1389, me sa duket nuk ishte ndonjë nënshtrim imediat ndaj sundimit Osman. Megjithatë, Ana Morava mbetet si pjesë e Serbisë vazale deri në rënjen e Novëbërdës me 1455. Thuhet se Sultan Mehmeti II Fatihu ishte përgatitur po aq seriozisht edhe për Novëbërdën si në rastin e pushtimit të Konstantinopolës. Derisa Stambolli paraqiste qytetin më të bukur të botës, ai paraqiste njëkohësisht edhe derën e botës dhe vendin më të rëndësishëm strategjik. Ndërkaq, Novëbërda paraqiste qytetin më të pasur industrial, ekonomik dhe kulturor në Evropë. Sipas kronikave, Novëbërda ishte pushtuar me 1 qershor 1455. Kështu, vendbanimet dhe kështillat periferike të Gjilanit me rrethin pushtohen në të njëjtën kohë nga Perandoria Osmane. Mirë po viti sakt i themelimit të Gjilanit ende nuk është përcaktuar. Qyteti i Gjilanit, në krahasim me pjesën më të madhe të qyteteve të Kosovës, është relativisht i ri. Ka dikon më të përse 250 vjetë ekzistenza si që. Mirë po si vendbanim, apo fshat, është gjithashtu më i vjetër, është edhe i kohës mesme. Po ai vendbanim ka qenë dikon prej qendrës, me thonë, ka 150 metrë, deri 500 metra larkë qendrës ka qenë ajo, në të rrugë Prishtinës ku fillon, ajo pjesa e djathë, aty ka, me dhe pse nuk jënë bo zbulime arkeologjike, ullumtime, nuk jënë bo mirë, po gjatë gërmimeve për mure, për shtëpive, apo për ujësien se këto kanalet, kanë hasë në vorreza edhe në mure të kishave edhe të vërrezat të njerëzve. Mirë po, ajo administrativisht, Ana Morava, një kohë gjatë, ka qenë kuadër të kazasë apo rrethit të Novëbërdës. Do me thonë, edhe për para, edhe pas ramjës të në sëndim në Osman. Ka qenë. Kështu që për këtë vend banim, diri sa nuk ishte caktum për qendër urbane, ka të dhona, shemëll kë defteri vitit 1455, defteri e vështëris, apo e që i thojnë vjelitit vëllëk. Aty flitet për të se ka pas 21 shtëpi. Pastaj në fillim të shekullit 16, janë të përshkrimet të udhë përshkruzve, Gjertë Bardhi, në vërtet fillim shekullet 17, në pjusim në parë shekullet 16, kemi ma shumë në thona të udhë përshkruzve Gjertë Bardhit, i cili ka qenë ka ardhë arqipesh këfi Tivarit, vjen në Kosovë, viziton edhe në Bardhën, pas të shkon drejtim fashave, fshatrave të Karadakit dhe i përshkruun gjatë rukëtimit, a i përshkruun në të rukëtim edhe Gjilanin dhe e qunë me emnin Gjilas. Është interesant. Jo vetëm Gjertë Bardhi, po edhe u përshkru si tjerë, edhe Pjetër Bogdani, kë, në vërtet Andrea Bogdani, edhe kënë atë kohë ka qenë, pra forse në qatë kohë, edhe aje përshkru si Gjilas, me emnin Gjilas. Gjertë Bardhi aty hasë në 6 familje katolike, 20 veti krizman, të aty, edhe raportin e ti, thot, nëse shpejti nuk ndërmire, dishka thotë, shqiptarët edhe do të islamizohen edhe do të shkematizohen raportin e ti. Pastaj edhe Evlia Qelebia, po Evlia Qelebia përmen vetëm Nahien Morava, nuk e përcakton vendin ku ka qenë qendra e Nahies Morava.
Gjithashtu, disa autor tonë japin diku tjetër, diku një anjeva, diku, veç simbas Evler Qelbiz, në të ko, kjo në hije morave ka pas 204 fshata, ka qenë shumë në hije e madhe. Gjilani filloj të zhvillohi më tepër, sidomos pas sukseseve të reja të familjes Gjinolli, kur u hiqet pushtetja administrativ dhe juridik në Novëbërt dhe me që pasurit zehrore që nuk mund të eksploatoheshin dhe ishin në gjendje të shkatruar, Gjinollët pas 3 vite qëndrimi largohen nga aty, për të vendosur në mahallën e Bejlerve. Tash vjen fjallat e themelimi vetë të vendbanimit të qytetit, me thonë, Gjilanit, apo kasabës e Gjilanit. Familja feudale shqiptare Gjinollët, që në atë ko shekullin e 18-19 kanë qeveris pjesën të mirë të Kosovës, një degë e saj ka qeveris në Vëbërt. Mirë po edhe kanë pas tokat në Namoravë, kur shumë toka kanë pas në Moravë, sepse toka pjellore. Edhe këta prej në Vëbërtës e shojnë duke po se pushuat jetën në Vëbërt, kohë mas kohë. Ata fillon të mendoj tash për një vendbanim tjetër. Edhe vinë e caktojnë bashkë në kryqëzimin e rrugëve, të cilat lëshin Prishtinë, Vraj, Prizren, atje se Ferzajës ka qenë ala, Prizren, Kumanov, edhe vendosin me u vendos në këtë hapsirë. Do më thonë, pak më poshë se vendbanimi fshatit, më parë shumë gjë. Atë themelojnë Gjinollët themelojnë ato lagjën e vetë. Mirë po, në fillim ishte vetëm si nahije me qendër në Gjilan. Por duke falendru kushteve geografike edhe ekonomike të Anamaravës, ata edhe angazhimit të familjes Gjinolli, bëthja bërë Gjinolli që e ka themeluar, Gjilani fillon të zhvillohet buko shpejt. Ata bin jo vetëm popullatën prej Novë Bërdës qifqit e vetë, bin edhe themelojnë lagjën e qifqive në pjesën lindore shtë të rrugës, kurse vetë kanë themelojnë lagjën Gjinollëve me ato palatët e ti në Sarajën e Konakun e Satë Kullën e tjera. Dhe tash kemi të dhona të udhë përshkruzve të gjysmës partë të shekullit të 19. Shemëll Pukvili viziton Gjilanin, thëtë se ka disa grupe shëpish. Në fillim gjysmën e partë shekullit 19, se ka disa grupe shëpish. Kjo e ka mundësu për shak viseve ligatine që kanë qenë disa grupe. Mirë dhe e përshkru në deri 1500 deri 2000 banor, ma shumë jo. Pastaj, me 1830 e ka djek zjarri Gjilanin, ma zjarrit, veç, u bo një shmet, është, ka fillu të bashkohen atë të lagjet. Edhe, sim pas këti konsulit han, Austriakit që ishte konsul në Shkodër, kë me 1858 ka vizitu Gjilani dhe i kalon për shtypjet mirë. Thë Gjilani është e kalon për shtypjet, ati i kalon për shtypre qendra, hapsina e gjanë me objekët anash. Faktikisht që të hapsinë dhe tash e ka Gjilani. Por nëse objekët janë të shkatrumë, ato objekët nuk të kistojnë. Në fillim të shekullit të 19, Perandoria Osmane, duke parë gjendjen e rëndë të saj, ndërmori një varg reformash administrative dhe shoqërore. Dekreti mbretëror i Gjilanës paralajmëroi një etapë të re që u quajt periudha e Tanzimatit. Shqiptarët në forma të ndryshme dhe nga treva të ndryshme të Kosovës, si nga Prishtina, Prizreni, Gjakova, Gjilani dhe Shkupi, u ngritën në kryengritje kundër këtyre reformave. Në vitin 1877, pas formimit të vilajetit të Kosovës, Gjilani ishte qendër administrative, ushtarake, kulturore, zejtare dhe tregtare dhe nyje komunikacioni për gjithë Kosovën. Pas luftës ruso-osmane të vitit 1876-78, në viset e Anamoravës dhe Karadakut, erdhi një numër i madh shqiptarësh që në popull njihen me emrin Muaxhir. Kjo popullsi u shpërngul me dhunën e qeverisë sërbe nga Piroti, Vraja, Nishi e tjerë.
Mas reformave të vit Osmanet, fillimit shekullit 19, ndryshimet, bëhen ndryshime dhe administrative, kur themelohet kazaja e Gjilanit, ajo e ka mundësu edhe një zhvillim më të shpejt, edhe një nëntërë më shpejt arkitektonik të cilën është të dupit. Ka qenë nga objektet Sahat Kula, e cila më në vitin 1925 është të rënu. Mua të vitë ku është të rënu edhe Sahat Kula në Vraj, e cila gjithashtu ka qenë ndërtume për familje se u dalë Gjinolli që kanë qeverisë atje në Vraj. Është interesant koincident. Pastaj Konaku i Pashës, edhe pësa qenë ukën, ka qenë unik në Kosovë, i lonë pas dore, është rënu me 1950, atë pas një registrimit ad hoc nga disa persona, gjysa në alfabet, edhe bashkë që ditë për institucionit rujtën e trashëgimis për Beogradit, ka ardhë urnesa që truhet a ikonak, sepse mas shumë analizave që janë bo, me ndohet se ajo është dikun i gjysmës shekullit 18. Do me thonë, para saj qëmim themelimin e Gjilanit. E ajo tash për bjen kundër shtim me themelimin, dhe themelimin me ndohet gjysmë e 2 shekullit 18, kurse a i po del 1750, dikun i ndërtumë, si mbas disa analizave që i kanë bo arkitektët të ndërshëm. Tash Gjinolti ka dhonë rëndësi edhe tregtis edhe industris, edhe zejtaris, më falëne, se industris ka pasat. Kanë pru tregtarë dhe zejtarë prej qyteteve tjera Kosovës, prej Prishtinës, prej Vrajës, prej sepse bashkë familjarët e të qeverisin atje. Edhe kanë kriju lehtësira, ju kanë dhonë edhe mali ju kanë depot e tyne, vetëm me zhvillu sa ma shpejt. E tash, si pse u zhvillu shpejt Gjilani, u zhvillu duke falendru kushteve natyrore, rrugve, tash sidomos pas hapjes rrugë, këtaj hekurudhës prej Sanë Gjakut për Selanik, në 1873, veç zhvillohet tregtia me Selanikun, se deri në atë kohë dihet ka qenë përmjet Prizrenit dhe Shkodrës, mirë po kjo ka mundësuar një zhvillim më në kushte më të mira dhe një zhvillim më të shpejt ekonomik edhe të kësaj treve, do thonë Gjilanit edhe Tana Moravës. Kryengritja e vitit 1910 ishte rjedhoje masave shtypse dhe të terrorit gjatë ekspeditës së Gjavit Pashës, kundër shkollave shqipe, alfabetit kombëtar, taksave shtes e tjerë. Krahas viseve të tjera të vilajetit të Kosovës, edhe në kazanë e Gjilanit, përgatitjet për një kryengritje me përmasa më të gjëra kishin filluar gjatë vitit 1909-1910. Këtë e bën krerët e kësaj ane në krye me Idrisë Ferin dhe Komitetin e Fshatit të Qytetit në bashkëpunim me komunitete tjera shqiptare. Edhe në prag të luftrave ballkanike, vullnetarët e Gjilanit, edhe pse të raskapitur nga kryengritjet më të hershme, i bën rezistencë pushtuesit të ri serbisë. Si shdihet me luftat ballkanike, këto vise okupohon të Kosovës dhe normal gjenocidi sërbo madhë, pre që nga jo ko e deri në vitin 1999 nuk është ndërpre po thuj se asë njëherë, po e ka pasat të fazat e ndryshme. Kështë që në kohë të rësaj normal edhe Gjilani, Rëthina, ata mas pari i vaskupimi formohet administrata, formohet qarku i Kosovës me 1929, edhe Banovina e Vardarit, pas taj me 1929, fillim qarku i Kosovës, Banovina e Vardarit, cilës i takon të edhe Rrethi Gjilanit. Rrethi Gjilanit ka qenë ndër rrethet matë mëla në kone mbretërisi i Kosovës, ndër rrethet matë mëla një Jugoslavi ka qenë, thotë se i dyti ka qenë për madhësia. Ka qënë diko rrëth 200 fshatra i ka pasë. Tash, si shdijet, Levizja ka qake, si qdo konë në Kosovë, edhe në këto vise, Karadakit, Tana Maravës, nuk është ndërprej, normal vrasjet që kanë fillu, si në qëtet, ashtu edhe në fshatra, si qdo konë vise tjera në Kosovë, e në Maqedoni vise shqiptare, gjithashtu edhe, këto për mos më i atë, e tash është të mendoj
është mirë të flasim edhe për kolonizimin. Që nga fillimi, ka filluar bëhet kolonizimi slav, serbe, malazezë të tjerë në Kosovë. Shumë familje prej Gjilanit kanë ikë, kanë shku për Turqi. Ato në atë shtëpi janë fut kolonistët, menherë. Sëse mësjesën perendimore të këmarë prej lumit Mirusha, pjesa e lindore kanë qenë krejtësisht e banu me shqiptarë. Pas vitit 1912, vilon të vendosën familje sërbe malazeze në shtëpi shqiptarë të zëtë këshin ikën, mi shpëtu fëmijët e vetë, familjet e vetë dhe aty janë vendosë. Po një ashtu edhe në për dyqanet të në e tjera. E, kështu që në fund sëndimit Osmanë, Gjilani si mbas literaturë, sërbe ka pas 10.000 banorë. Këtë numër nuk ka mujtë me arritë vetë mas luftës dytë botërore, sepse në regjistrimin e vitit 1921 del 6.000 dishka banorë. Pas ta ishte ko maskojnë që nuk është shkun në përputhje me shtimin natyror të popullatës, sepse vazhdimisht kjo të regon se vazhdimisht shpërngulja ka qenë shpërngulja për Turqi, në të lëftë të Shqipni e tjera, edhe ardhja e kolonëve. Kështë që unë përpërdori pak edhe një statistikë këto. Deri në vitin 1921, në 86 fshatra të Ana Moravës, jënë vendosën 1656 familje kolonë. Dhe apo e kanë me rreth 9.000 banorë, sërbe malazezë. E kanë shtu numërin e sërbe malazezë në Kosovë në këtë rreth për 9%. Për 9% është numri i popullës. Me 1919 u bë ndarja administrative në zona si pas të cilës Kosova i takoj zonës së tretë me qendrët në Shkup, dërsa si pas kësaj ndarje, Gjilani i takon të krahinës e Vranjës, e cila kishte gjithsej 17 komuna. E kanë marë 7.894 hektarë tokë, që edhe ato tokën, gjithmonë ato tokën viset rafshta, jo viset malore, sa ta nuk kanë dorë vendosit misin malore, po në tokat mira. Ndërkaq si mes literaturës sërbe në Gjilan, në mes dy lufta e botërore janë vendosit 106 familje sërbe. Si pas literaturës të në mund tjetë numër dhe maj madhë, sepse në disa familje në vendosit në rëthin qytetit, ato që i majnë men pak edhe one. Gjatë luftës parë botërore, këto përshkojmi në vetëm shkurtimisht, tenet. Gjatë luftës parë botërore, pjesa ma e mirë, ma dhe Kosovës, ose diri në Drenicë, edhe me Prizrenë nëse zgaboj, ka qenë në në okupimin Bulgarë. Okupatori Bulgarë ma s'ka pranu asgjë. Rezistenca ka qenë organizumë, por ajo është shu edhe në... Pas luftës dytë botërore, në fillim duhet jemi real, ka qenë aty një farë progresi saj për këtë shkollave dhe arsimit Shqip, disa vite. Pas taj kërë për mërë për shtetin unë të bëjën ndurë dëveta, veç me një herë ndërverë realizimin e programit Qërbinovicit për shpëngullin e shqiptarve për Turqi. Unë kom pasë ndorë vetë dokumentacionin më kararasti, duke punuar dokumentacioni e shpërngulljes së shqiptarve nga qyteti i Gjilanit mas luftës dytë botërore. Jo mundu mi përpunu aqë sa kom mujtë, sa kom ditë, me diso plëcimet vogla. Kështu që janë shpërngullën 247 familje mas luftës dytë botërore, janë shpërngullën Turqi. Deri në vitët 60, qekullet 20, janë shpërngullën. Kjo përfshin dikun 40% popullatës qytetit. Numre ka. Jënë shpërngur, dikon mbi 80 familje prej tyne vetëm zejtare, të cilat jem ka i përnoj tash. Kanë qenë të hapuna 8.000 dosje në rrethin e Gjilanit. Do të pjen nga uba. Djetë atë në rrend par kanë qenë intelektualet në të dosje. Gjdo intelektual faktikisht ka pasë dosje të hapun. E tjera, e tjera. Kosova si teritor, për të cilin ishin të interesuar si Gjermania, ashtu dhe Italia e Bulgaria, nga gjysme e muajit e vitit 1921, u nda në tri zona pushtuese, në zonën Gjermane, Italiane dhe Bulgare.
Pjesa më e madhe e rrethit të Gjironit i takoj zonës pushtuese italiane, përkatësisht shtetit shqiptar të nështruar prej Italis, ndërsa pjesa tjetër i takoj zonës pushtuese bulgare. Në dimrin e vitit 1924-25, ndodhi një prej masakrave më të rënda të qytetit. Edhe në dokumentet historike, në lërsimet, takimet me njerët, po dhe përjetimet, unë atërë është kom qenë 5-6 vjeqarë, që ka ndodhë këto ngjarjet dramatike që i ka përjetu qyteti i Gjilanit, po dhe rrethina, që se pështirë mund përshkru në detajlë. Fundi i vitit 1924, kur është në këtë zonë, mërë të fund, po thua e se lufta, atëherë ajo zonë u ndodhë në situatën më të fështirë, më të rëndë të një situatë ku me dërëtet ka edhe shkrimi si shtash, edhe në gjarje ku kanë pësu njerët, cej, pleq, pëmi, pamvarësisht nuk janë zgjedhë në vendet ku kur kanë hy forcat partizane, respektivisht partizano-qetnike, sepse në shtator, 21 shtatori, bandat qetnike, njësit qetnike, ato faktikisht ju heqet ai status, edhe qetnikët kalojnë në njësit partizane. Kështu që edhe ata edhe më tepër kanë ndikuar që në operacionet kinse përshtirim, faktikisht ata bënin kërdi. Kështu që Gjilani gjatë kësaj periudhe, prej 16 nëndorit që si mas asaj kulturë, po me dhe politikës të asershme, ishte dita e shtirimit për thonë në thojza, në Gjilan kanë hy së pari njësit bulgare. Njësit kalorësiakjet bulgare të të qenë një frontit, masaj brigada e 3, edhe brigada e 25 e divizionit 46 sërbë. Me të hyrë në qytet, sidomos njësitë bulgare që në mas të madhe ishin ish trupa fashiste bulgare, të mobilizuara prej njëzive antifashiste bulgare, pas shtatorit 1924, të ashtu quajturit qlirimtar, filluan me pleqkitje dhe vrasje. Prej asaj dite, ka fillu dasma e përgjashme në Gjilan dhe Rrethin. Së pari, është marrë dhe likvidu kryetari i bashkisë së Gjilanit Mustafa Natiku nga Shkodra. Pas ti sekretari Isak Brestovci, dikun gjendet Isak Gashi e Sherifi, edhe i treti njëri nga korespondentët, personat jashtëzakonisht të njohur, të asaj kohe, që ishte edhe si gazetar, edhe kjo ka vazhdu ma vonë edhe deri me 23 dhe të orë i jenë ekzekutu një vistër e qytetarëve të qytetit për lagjet sa i ka pas Gjilani atëherë. Dhe 12 lagje, cilat unë edhe i kom përpunu e kom libën special për masakrën e qytetit, edhe dikon deri, sidomos pas 23 datorit, kur njësit vullnetare dhe mbrojtës të kufive lindorë, jenë fut në qytet, atëherë masakra ka marrë dimension edhe më të madh likuidimin edhe masovik
në përlagjet e qytetit, edhe në rrethin, në përshatra. Kështu që dikun, vetëm nga Gjilani, llogaritën, ato ditë janë të ekzekutuar afër 200. E jo si flitet me lloj-lloj numrash, mija e mija, sepse ajo në kundërshtim me numrin e banorëve. Përgjithsisht, nga 16 nëntori deri me 23 dhjetor, me shumë se sa vrasje masive, pati pleqkitje dhe maltretime. Edhe masakra, ngjarja dramatike e mërtohet me emrin masakra e Gjilanit, fshatrat e rrethinës, afër 50 lokalitete të qytetit Gjilanit, faktikisht fshatrat, edhe numri është shumë më i madh. Do t'i përmendi vetëm disa, për shembull fshati Përlepnic, Malishev, ata i kanë pas nga mbi 30, edhe ata faktikisht janë sjellë, janë ekzekutuar në periferi të qytetit, rruga që shvije për Bujanoc, ku ka qenë dikur kazerma ushtarake, edhe aty dikur vendi ku janë vorrosë. Edhe masnaj kanë provuar prej fshatrave tjerë. Gjashta tani regionit, komunës Gjilanit, për shemë prej Pozharanit, 27-8. Disa e në ekzekutu në fshat, tjetë i kanë pru në Burgun e Oznës, edhe këtu, disa e në likvidu, shumë pak për të një ndiru. Cilat kanë qenë organet që i kanë kry këto? Ozna edhe organet tjerën, përtet iniciator ka qenë Vlad Popovici, Ljubo Shotra u dhejtë i Oznës, edhe komanda e vendit, nën komanda në si Milinicit, a e ka qenë komanda e stacionume në kodën e thrimave, nuk ka pas shumë pjestar, mirë po, sidomos nga ajo njësi kanë qenë të angazhum roja në Burgun e Oznës të Gjilanit, ku aty faktikisht jënë kry masakrat matë madhe në qytet, jënë ekzekutu njërët edhe në përqelen e muzikës edhe në një kohë caktuar gjatë orëve të mbrëmjes. Por, jashta, mas të eprem jënë ekzekutu në fshat në parkun e eprem të qytetit, në rrugën për Ferizaj, aty kanë qenë istikamet që i kanë ndërtu italianët. Pas kapitullimit të italianëve, edhe gjermanët i kanë shfrytëzu për nevojët të tyre. Por, për këtë dasëm e përgjakshme, i kanë përdorë komunistët, njësit partizane, sidomos aktive ka qenë brigada e 17 Macedone, e cila mesin e saj ka pas Sërb, Macedon, ka pas Bulgar, edhe Italian ka pas. Ajo ka qenë, sidomos e angazhuar rrëth bitit, dikun rrëth mu, në dhëtor ka 21 dhëtori, edhe ka luftu në rajonin e Kamenicës në fushën e Desivojqës, aty është një luftë e përgjeshme edhe ku ka pas shumë të vrarë. Kjo brigatë, aty gati i ka humë 2 batalione. Por situata eskaloi pas 23 dhjetorit 1924, ku njësit vullnetare tentuan të shqirojnë qytetin. Dita 23 dhjetori është marë si dita ma tragjike ku, përveç qytetarëve, Gjilanasve, ka dhëram, në për shtëpia të akuzum, ka gra, pleq, flitët edhe për fmi, po fmi janë vetëm 2 a 3 edhe ata i përkasin, bon, janë 5-6 femna, 5-6 gra, emnat të tyre edhe hotësisht janë në librin tim, sepse duke se koha është paksa e kufizume. Kështu që këto momente, mas 23 dhjetorit nuk ka pas aty
ndoshta asnjë moment qetësi këto organet që kanë vazhduar edhe masu që, si thash edhe më parë, dashmën e përgjashme, edhe masu që t'u marë grupe, t'u putë në përshëpia, t'u edhe plaqkit, vjedhë në përshëpia, edhe difidu njësë një e ma shumë. Kështu që, kjo, si thash edhe më herët, deri me, thash në fillim, 25-it ka vazhdu edhe masu që. Këtu duhet përmend se edhe si motiv është marë për këtë masakër rezistenca e vullnetare, shqiptare në Kufit, Lindor, atje në regionin ku e zhvillu dhe lufta e Kikës, në Veleglav, lufta e është në rekë të gjakut në rajonin e Preshevës, kështu që këtë e marë rëtëm si motive, a faktikisht jënë thelbi duhet kërkuar në politikën armisore që rëbëron nga dokumentet, aktet faktikisht për eliminimin e popullatët shqiptare. Këtë e këtu dhe të përmendi, dhe të kaloj jashtë, pak prej nashërtanisë të Garashaninit, të cilër unë gjatë studimeve në Universitetin e Shkupit, e pasa kolokvium edhe përpunova mirë, është bazë e shumë dokumenteve tjera për si të veprohet me shqiptarët, që atë bëhet me ta, të likvidohen, të fshihen nga faqe edhe otë.